Një qershori nuk është lënë jashtë agjendës elektorale dhe kandidati i opozitës për bashkinë në kryeqytetin Vallin Kosova ka premtuar në këtë ditë feste më shumë vëmendje për fëmijët e veçanërisht ata që janë në jetim. Edhe prezantuesit që më bëri mu prezantimin para jush, i them që unë nuk jam plakur vitit ri, që ta erdi gjatë gjallimi, erdi gjatë gjallimi të sel durata, unë jam këtu si kryetar i ashëm i bashkisë që do bëjë më të mirën për ju. Ndërsa ka shpërndar durata në këtë ditë feste, doktor Kosova ka premtuar se nuk do të kujtohet për fëmijët vetëm në një qershor, por gjatë çdo dite të vitit.